nëse shohumi për shembull tek meshkujt nuk u shiko uh, litor tri vendor që po dalin ose që nga koha mund themi uh, që nga koha Dardoni dhe Drilonit nuk u shiko apo sur litor uh, me premisa të mëvoja fakt në premisa ka pasur talent premtues po por nuk ka pasur litor që mund të me kon lider as ose skuadre por uh, tek femrat a ndryshon nga pjesa e, uh, si tek meshkujt a ka basketbolliste që mund me të qenë pavarësisht që është të rej mund me qenë edhe lideri, me thonë që unë më më marë, e mja, mund me mor e vetë mund me kohanë kapitin e kësoj skuadër i derin fundë edhe me përmbyllë me fitorin një në deshjet pak të. Uh, nuk Them drejtën nuk e di, nuk ka pas në herë në e lojtare tre që me marë komplet në shta barën e ekipit. Këtë vit për që di, ka ndodhë një fenomen shumë, shumë interesant uh, lejtarja e Prishtinës, Malvina Aziri, është njona prej atyne që realisht e ka rolin e liderës në fush, që është në moshë shumë të edhe e ka një vetë besim të jarë zakonëshëm, uh, që po besoj, nështë ako me ka njona prej atyne lojtareve që gjdoherë ko me marë barën në fund lojës. Sa i përket tjera vellojtari, të gjitha e në realisht, po nuk mu me cik nga një, që si vjet e, ka bo një dalim përveç e, Malvinës. Për a Malvina, e cilë është vetëm 15 vjeqë, po. Uh, është një prej beskudullitë që pra ka rritur të marrë, ka njësur të marrë pra dhe barën po, për, po. për brenda, për brenda skuadrës. Uh, Kënë ngritja nivellit basketbolit, sa po ju ndimon uh, edhe apo javashtërësën punë të pundë edhe ekipeve të tjera për atë që në garë për titullin e ligjesë? Pa dyshem që konkurenca e ngritë dhe cilsin edhe kualitetin më rana ekipeve, po gjithashtu dhe konkurenca e rritë lojtarën vetë personalisht. Në basketin e femnave, kjo është i rapor që pëndu si vjetë që ka pas një konkurencë që realisht të je me lupë për nuk e ke ditë kush ka me fitu. Edhe për neve është shumë ma mirë për shkak që na uh, i rritim objektivat në kep, punoj ma shumë, uh, e, i rritim cilësit në basketin e femrave, pse jo edhe, edhe me fillu edhe me mendu për, për jashtë. Kështë që po besaj që edhe, edhe sezoneve tjera, ko me ka një konkurencë, po aq e fort sa ishte edhe, edhe uh, si vjetë.